Prokuroria e Tiranës nisë hetimin ndaj autoritetit të medias audiovizive dhe sekuestron dokumentacionin e mbledhjeve të fundit në lidhje me dhënien e licencave kombëtare private të transmetimeve digjitale. Prokurorët ishin në ambientet e Amas dhe sekuestruan dokumentacionin e mbledhjes së 29 dhjetorit, si dhe të mbledhjes së fundit të datës 19 janar. Ky hap i organit akuzës erdhi pas vendimit skandaloz dhe përpjekjeve të autoritetit të medias audiovizive për të dhënë në fshehtësi licencat. Televizioni Ora News dhe platforma Tring paditën Këshillin Teknik që skualifikoi nga gara këto subjekte. Burime nga organi prokurorisë konfirmuan nisjen e hetimit dhe konfiskimin e të gjitha materialeve të kërkuara në cilësinë e provave materiale. Prokuroria do të bëjë verifikimin e dokumentave për të parë nëse ka shkelje. Hetimi i thelluar i prokurorisë pritet të përfshijë edhe anëtarët e bordit të Amas e madje vetë kryetarin e autoritetit për cënim të konkurrencës dhe krijim të monopoleve. Shkeljet flagrante të autoritetit medjave audiovizive ndaj operatorëve privat kanë qenë të përsëritura. Ato kanë sjellë diferencime në treg duke favorizuar palë të caktuara e duke dëmtuar rënd të tjerët. Ndërkohë, edhe opozita ka vlerësuar ndërhyrjen e prokurorisë tek AMA, duke apeluar që kjo nismë të shkojë deri në fund. Kryetari i Komisionit të Medias Genc Polo, në një status në Facebook, flet për kapjen e autoritetit nga qeveria. AMA e ka për kokë këmbë nga qeveria dhe oligarkët mediatik pranësaj ka shkelur ligjin shpesh dhe rënd për të krijuar një monopol mediatik të rrezikshëm për lirinë e shtypit dhe për demokracinë. Antarët e AMA, Gent Sala e të tjerë bajnë personalisht përgjegjësi penale për vendimet e kundërligjshme. Partia Demokratike do e ndjek me vëmendje çështjen e do marrë masat e saj deri në kthimin e ligjshmërisë në këtë institucion, në Komisionin Parlamentar për Mediat e kudo tjetër. Një ditë më parë, autoriteti i medias audiovizive zhvilloi mbledhjen ilegale, pasi tentoi të jepte licencën kombëtare një subjekti, në kohën kur çështja ndodhej në prokurori e kur nuk ishte respektuar afati ligjor i ankimimit.